Mirë ishte hapsira dhe informacioni përse e përkete dhe situatës meteorologike për sot, për këtë ditë të hënë një qërëshor 2015, vim të këndi i gazetave pasyra e shtypit për ditë në sot me shohime dhe redaksit në këtë start javës se shfarë për cilin për e, ledzuesit e saj me materialet respektive, një simësi për erë me gazetën shqiptare, materiali kërësorës bardhet krimi në Hollandë, Shkruan Gazeta Shqiptare, Ilir Sulku, jasë më për para vrasjes, masakrat e zogu i parë, Prokuroria Shqiptare kërkon ekspert holandez. Skema me fotografi nga vrasje Shqiptarit me 6 prill të vitit 2015 në Rotterdam dhe itinerari autorve të krimit, a ju shiluan nga një BMW vjedhur 10 minuta pas komunikimit në telefon, detajet e dosjes për cilën në materialin e brëndësit e Gazeta Shqiptare në numrin e sotëm. Opinioni i ditës nga Petrit Haliti, intriga i rinegocimit marveshjes së vdekur të detit, shkrim të kjo e përdiqme në brëndësi një tjetër opinion dite nga dr. Përparim Kabo, sovran mbi sovranitetet. Eliza Dushku jam këthyër pas 15 vitesh në shkollë, filmi për Shqiprin e emocionues intervista flet aktoria hollywoodiane intervisten me Dushku do të mund të alizonin faqen 14 dhe 15 të gazeta shqiptare për sot. Në foton kryesore, enverin kujtimet e mija, Teuta Hoxha në një botim të saj, të pathëna të jetës private të nëverit në librin me kujtime të Teuta Hoxha. Si kur disi në nëver Hoxha, takimin që të njithë të shoqen e zjedhur të ilirit, kopertina e librit të Teuta Hoxha në ditën e celebrimit kërë nëveri puthin balte utën e cila vendosi të mbaj edhe mbjemrin Hoxha. Se shpejti në librari botimi me njëjarje dhe fotografi, nëverin kujtimet e mija hapen dyër të familjes Hoxha, jeta pas dhe kjesëti, letra e pabotuar e në gjmij Një shkrim nga Rezarta Delisula botohet sot në lidhje dhe me botimin më tritë priqëm, përsa i përket edhe familjes ish kreut të shtetit të atyre viteve. Mirë, në ti ty, ty të tjerë, Rama, kontrata e rinasit, gabimi i qeverie të shkuar, socialiste, partia demokratike shkon komisionin qëndror të zgjedhjeve që registroni kandidatin e këllëcyrës në faqen 2 dhe 3 materiali në brendësi. Bashkia kruj, Hamdi Pasha, kërkoj besimin tuaj, programi gjithë përfshirës në faqen 6 dhe 7 nga situata elektorale dhe prezentimi i programit respektiv të kandidatve për zjedhjet e 21 qershorit. Mbrojtja e fëmive tjetë prioriteti kandidatve, agjensia shtetërore je për apelin dhe mesajin. Konkret, personaj, infermieri, si i kthej, mbeturinat në piktura, në faqen 13, një personaj i tjilë në lidhje edhe me aktin dhe lëvizjenë, artistike, le të themi që a ja i kryen përsa i përket edhe pikturave. Këthim kompensimi, pronat dosjet e tiranës që nga viti 93 në arkivin e agjensis këthimit dhe kompensimit të pronave mirë. Këto ishin tituit e gazetës shqiptare, ne vazhdojmë të i në ditë e reshtë të hënë, shkojmë të një tek shekulli, shkojmë materialet e gazetës shekulli për sotë, Titulli i kryesor i Gazetës Shekulli, Matematika, ja teza e provimit gjithë shka në shërbim të maturandve. Matura shtetrore e programi plot orientuës si lëndës për provimin e datës në në qërëshorë, nënditja e programeve, objektivave të nëzënësve dhe linjat kryesore. Testi do tjetë indarë në 7 linja për të cilave peshën më të madhet pikve do të kënë gjometria dhe integrale. Tek Shekulli do të mund të gjeni gjdo gjë tjetërë. Në foton kryesore, shkrimi respektiv në lidhje me kronikën zbulohet video si u vrat durim sulku në Hollandë, detajet e policis. Policia hollandese bën publik të dhenat e vrasjes së pak muajve më par. Autorët përdorën një makinë me targa falset vjedhur në Amsterdam në 4 shkurt të vitit 2015, cilën e braktisën buzdeti durim sulku zotron të disa identitete mes të cilve edhe një pasaport bulgare. Universitetet letësohen procedurat për studime në Britani, një shkrim nga rësimit e shekulli për sot. Veqëjmë në tituj të tjerë, opozita, partia demokratike flak kandidatin e këllëcyrës për qajnë degët në shkoder. Edi Rama, Kryeministri i Vëndit, negociata për tre aeroportet rinë për Shqiprin. Kryeministri kritikon nga Vlora marveshje në vitit 2004 për konsensionin aeroportit Rinasit, ndërsa prezenton projektet për qytetin bregdetar. Aeroport në Vlorë, në Sarandë dhe në Kukës, thot Rama nga Vlora. Zaptimi pronave, kjeveria, ksamilit, i pronave, qeveria, plajët e kësamilit, do t'i këthe në komunitetit Partia Socialiste, prezenton Floriana Kokon, Ministri Arben Ahmetaj dhe deputeti Zonës Koqo Kogdhima, mbështesin kandidaten për bashkine Sarandës, deputeti Kogdhima deklaron zgjidhje ligjore për kësamilin. Rëfimet, një qërëshori pa dhurata, jo fest për gjdo fëmi, specialet e kshekulli në këtë numër. Ne do të shkrimë të e vim tani tek tema, Me materialet kryesore për numrin e sotëm të gazetës tema në foton qëndrore dhe deputeti i sëdjathës, më falë një kandidat i sëdjathës për bashkinë e tiranës, Alim Kosova, faksimilet gjithë historit e klinikës palejet Alim Kosovës shkruan tema me faksimilet respektive të investigimit të saj për klinikën e doktor Kosovës. Editoriali i sotëm shkruar nga mero baze imitimi i veseve shkrimi botohet në Brënsi. Opinion nga ilvatare, Edi Rama dhe reziku i grave në faqen 8 botohet sot të këtema një material i tilë. Sadri, Ramabaja, Tirana dhe Beogradi, dy kryeqendra politike ku piktakohet shpresa një tjetër komendë. Luft të klanesh në këllëcyrë, basha të req nga zjedhjet kandidatin e inkriminuar materialinë në brëndësi. Rama Sulmon Fatosnanon ka bërë marveshje antikomtare me aeroportin e Rinasit. Sander Simonis së shpeti në bankën e takuzuarve, zyrtar të lartë reagim i kërtarit të gjykatës për krime të rënda. Për të vjuar me titut e tjerë, Rion Velia e Tirana si pasmeja, tekson e kandidati Aljansës për Shqiprinë Europiane. Jasi u vraj Lirian Sulku në Rotterdam, shkrimi në faqen 10 nga kronika. Ishin titujt e gazetës tema, ne do të vazhdojmë shkëm të një tek Shqip për numërin e ditës së hënë. Qarë për cilë e tek Shqip për sot, fushata, milionat që i dhe në gjdo në 10 ditë mbi bëjnë milion euro vetëm për takimet e voglja të kandidatve, logaritja e shpenzimeve për karburantin, fonin, ambjentet, dhe publikimin e aktiviteteve, fondet nga bugjeti shtetit janë të papër filshme, shky materiali në lidhje me shpenzimet dhe kostot aktuale që po mbartë dheri tani fushata elektorale për zjedhjet e 21 qershorit. Në titu i të tjerë, përse Britania nuk do të dal nga bashkimi Europian, Arben Manaj në komentin e titek Shqipë për sot me materialin për katës. Do me thënja e kumanovës, opinion nga Gjavit Haliti, po të kjo gazetë, Nga aktualiteti në titujt e tjerë, Rama akuzon nanon për monopolin e aeroportit Rinasit të flet në vlorë marveshje antikomtare e qeverisa atërshme. Dekriminalizimi për doja kërkon të regjën e kandidatit në këllëcyrë, partia dyshon për të shkuar problematike të kandidatit të sajë. Në titu të tjerë, veqojmë jemi gjithmon të këshqi policia shkarkime për papër shtatë shmëri. Rastet e vendimeve në kundërshtim e ligjin ankojnë Pameka dhe i citapi, shkrimi në faqen shtatë jemi gjithmon të gazeta Shqip në pasyur në shtypit. Masakra në Tiran, hetime në Napoli dhe në Rotterdam, prokuroria kërkon dim nga Italia dhe Holanda në faqen gjasht materialit të kjo e përdiqme. Sport, futbol, skuadrat izraelite në garë për shkodranin Hamdi Sali. Këto ishin titut e gazetës Shqip e cimë të ishkëm të një tek MAPO për numërin e ditës së hënë. Materiali i kërësori gazetës MAPO për sot, vrasja e trefisht killer i italian negociator për drogën e kamoras në Tiran, rindërtojët vrasja e durim sulkut në Rotterdam, prokuroria verifikon takimet e Salvatore Leticia në Tiran që prej fillimit muajt pril, pasi dyshohet se ka ardhur të negociojë për njësasi drogët të shdukur në Hollandë. Implikimi i shqiptarëve në trafikun e drogës është nga pistat kryesore të vrasjes së trefisht në Tiranë dhe ekzekutimit të Durim Sulkut në Rotterdam të Hollandës më 6 prill të këtij viti. Perballja e dursit në gazetën Mapo, duma luftë varfërisë nëpërmjet investimeve, Dako qyteti në mandatin tim të tretë shoqërohet me foto të respektive të dy kandidatëve të garës së fortë të dursit për 21 qershor. Numërimi i votave antari i 4 në dorë të kryetare së këqëzës, sot vendimi i Komisionit Qëndrër të Zjedhjeve nëse PDI-u do të konsiderohet forës e opozitës apo e majorancës. Antarët janë 3 me 3 dhe anën e peshore se vendosë kryetari lefteri Luzi. Vendimi i kolegjit 2009 e përcakton PDI-un si pjesë të opozitës, shkrimi në faqen 5. Për të vequar materialet të tjera, Loja me zjarin e këqëzës, opinion nga Rion Sulo, tek MAPO për sot. Delegatët, paraja, blater dhe demokracia. E një civici në komentin e ti për mapon. n Ska kaus, shqiptar, në bombat e pashpërthyrat Zaevit, Emina Zemi, në opinionin të i rreth situatës më të fundit në rajon. Standartet e listave të pëdëja kërkon që registrimin e kandidatit këllëqyrës mësohet se si pas demokratve është më rëndësishme pasërti e figurës kandidatit se sa kalkulimet elektorale. Universitetet, socializmi apo liberalizmi si jelin mirëgjënje, debati shvendoset në UET. Këto ishin titut e gazetës MAPO, Ne do të kalujmë tani të eke për diqmja standart. Për sot jemi gjithmonë të ekë pasqyra e shtypit, të u në ditere në radio televizionin, Nora News, materiali kresori standart Për 15.000 persona në ndryshimet e i sëshës së bardhet formula për logaritjen e pensioneve për ishu shtarakët, masa që rezulton nga kjo formul nuk duhet jetë më shumë se 50% e pensionit pleqeris shkruan standartë. Në foton kryesore, është foto e viteve të më parshmet politikës, fushata rikëthën debatin rama qeveria socialiste në nësë marveshje antikomtare për rinasin, një silur që mbriti dje nga vlora në dretim të ishë kreministrit socialist. Komend nga doktor Ndryqi Mehmeti, poshtrimi i mësuesit me ligjë. Opinion nga fajkrasniqi intelektual të ri, dilni në si përfakje. Kandidati së majtës Velia, rigenerojim kopshtin zoologik, modeli ri, administrimi, shkrimi në faqen. 4. Në shkos, Halim Kosova, janë 8.000 apartamentet pashitur në Tiran, do të shkojnë tek njerëzit në nevoj premtimi kandidatit të djath. Masakra tek materniteti, skema si u vratë durim sulku në Rotterdam, përfshirja e kamorës napolitane në vrasjen e trefishtë. Presidenti FIFA's Blatter zbulon bisedën me platinin, më kërkoj doreqen intervista e Blatter botohet e kstandart. Kthejemi nga aktualitetin vënd, Sander Simoni, zyrtar të lartë do të dërgoj në gjyqë për korupcion, kreu i krimeve të rënda në prononcimin e timët fundit. Vrasia indianit në Angli Anglikapet shqiptari i kërkuar pas njimë dhjetë vitesh një materialit tjillë, tek standart në këtë numër. Vonesa tri rifilon në rimbursimi të vëshës së biznesit një tjetër shkrim nga ekonomia. Në fjerë, Basha, vëndi po shkon drejt greminës, jo në drejtimin e dur nga politika dhe situata elektorale shkrimi në faqen 3. Mirë, të ishin titut e standart, ne vazhdojmë me të tjera gazeta, në pasyur në shtypit, shkojmë tani tek telegraf për sot, materiali kërësori gazetës telegraf, Gjiknuri zhduk dosje në firmës që po grabit naftën në durës, thot telegraf në këtë numër. Dosja konsensionale naftës së detit gatuar nga Gens Rulli në vitin 2004, mbrojtur nga Edmonda Gjinasto në 2012, në ka futur në thes edhe Ministrin Damian Gjiknuri. Misteret e dosjes San Leon Dursi BV, që u zhduk në qërëshort vitin 2014, marëdhënjet e dyshimta me bankers nështë, 7 ndryshimet mafioze të kontratës nga ministri, precedenti penal në Amerikë dhe në 13 vëndet të tjera rrëth kësaj dosjet në aftës materiali kryesor të telegraf për këtë numër. Kandidati i Partisë demokratike për tiranën, doktor Alim Kosova, taksa e biznesit vogull dhe e pronos do të ullet me 30%. Krimet e rënda, gati prangat për ishë ministra, deputet, pref, prefekt, drejtor, kryetar, bashkish e të tjerë. Avokati i popullit, Totozani i shtetit, je zjedhje për omët, minoritetet, invalidet dhe komunitetin LGBT, mesaj i avokatit popullit trejtojt të telegraf në këtë numër. Kërë bashkjaku i dursit, i lirmetat të gjitha votat për vëndjush dakon dhe koalicionin pësë lësë zona e lirë ekonomike, do të akthej dursi në qytetin Metropol Balkanit dhe do të hapë mira vënd dhe pune nga prezentimi dakos nga ana e kryetarit LSI i si lirmeta në durës. Në ti ty, ty të tjerë, jemi në gjithmon të këtë telegraf nga aktualiteti, e dirama qeveria marveshja nështë, Marveshja antikomtare Merina si në 2004-ën, ënë gjëllësara, Kavaja do të votoj masivisht partin demokratike. Viktor Tusha nga Lejja për krahje bizneseve për barazi për para ligjit. Opinion nga profesor Bajram Hysa, pse tentojnë të ikin shqiptarët, shkrimi botojt e këtë telegraft. Koment nga Bardhyl Berberi, Vlerat Komtare, Dreqë Katrimit. Një shkrim nga Marion Gorica, letër e apur për Ministrin Beqja. Këto ishin disa nga titit kryesor të Gazeta Telegraf për të numër. Ne do të shkrym të një tek 55 për sot, materiali kryesor, rama, si e lije raciste në fushat është titulli qëndror. Dje e tha apur, më vjen pak qëdi se si mund të gjënden budalen këtu në vlorë që të votojnë për partin demokratike. Lullzim Basha, vëndi i zhytur në greminën e taksave të larta, varë fris dhe mjerimit. Kreu i opozitës takime banorët e fjerit dhe troskovecit me 21 qërëshor të i këthejmë vëndit shpresën e humbur, deklarata e liderit të Selis Blu. Pyetja e ditës nëse një demokrat vlonjat në djetë i fyrë nga klasifikimi Budala, si duhet reagojnë nda jedi ramës, shkrimi të rejtojt në brëndësi me materialin e respektivë. Alim Kosova, uj 24 orë në shdo familje dhe program konkret për strejimin, kandidati opozitës për tiranën takim me banorët e zonës kino studios. Autostrada një shprishtin, pse duhet firmos e Rama nga regjep shau shkrimi në brëndësi. Dashuri me minorene, në gjuhën ton të bukur shqip, opinion nga Mehmet Elezi. Për të vijuar, një qërëshori fondacioni fut shërbimin dentar për fëmijët me autizëm materiali në brëndësi intervista flet kandidati i PD-së për bashkinë Pogradec, Eduard Kapri, qytetari i pari marë përgjesi dhe diti qoj dëri në fund ato. Biznesi Shqipria në kriz fiskale të ulen taksat dhe tatimet, një tjetër materialet e situatës më të fundit socioekonomike në vënd. Mirë, ishin materialet e gazetës 55, shkrym tani tek gazeta Korupcioni, organi shëqatës avokatve Korupcioni, anti-korupcion shqiptar. Gjyshtarja Anila Capo në bashkëpunim me eksperten rjep qytetarët, thot Gazeta Korupcion, si kundër dhe shikoni në ekran. Gjyshtarja Anila Capo nëse nuk i e plek në përmjet ekspertes të mbyllë procesin gjysorë, shukave pruar edhe këtë radhë, gjatë procesit gjysor të qytetarit Klodja Njace, kur ajo në bashkëpunim e eksperten Brunilda Kulloli, e cila nuk ishte licensuar për floririn, kërkuan të riepin pasurin e ti, këto dhe detajet e tjera në shkrymin respektiv të gazeta e sot me korupcion. Në titujt e tjerë editorial nga Shkelqim Kokona, sharia, shëriati, mentaliteti i ti dhe precedenti shqiptarë. Instituti Shqiptari i detektivit privat, bo edhe ti nga investigatorët privat, gjithë shka rrëthë këti profili, pse nuk arestohet krya i duti i lirë beqaj në faqen 3, materiali respektiv të gazeta korupcion. Drejtësia dhe shteti presidenti Nishani shqetë dyqanin e bashortes 100.000 euro. Ministri Nacho paguan kredin e shtëpis. Arsimi lartë, Ministri Arsimit Lindita Nikola është të shmëndur miliona për privatët. Aktualitet, Nacho sulmë prokurorisë me motivin më ka qurë nana me lagojen. Milionerët e mafjes politike dhe eksodi shqiptarëve nda doktor Sherif Muchala, artikuli në Brëndësi. Ja tre rrugët për arestimin e politikanve shqiptarë si prangosa pushtetarët në Rumani, krye prokuroria rumune Laura Kodruta Kovesi në rëfimin e saj. Kto ishin titit kresor të gazeta Korupcion. Ne do të shkrym tani tek një tjetër material, jemi gjithmonë në pasfjurën e shtypit në ditën e sotme për këtë të hënë në materialet respektive, kemi për cilë dhe titu që referohen një vetëm fushatës aktuale për zjedet e 21 një qërëshorit, por edhe reagime që vinë nga kampi politikës, por edhe nga personajët të ndryshme dhe situatës ekonomike e sociale, por për të mosaruar edhe ditë nësot me një qërëshorin, i cili është edhe është edhe një datë simbolike për fëmijët. Mirë, vim tani të gazeta integrimi, botim i Lëvizjes Socialiste për Integrim me fermerët në durës i lirme të apusia, drejtimi i durë dhe i sigurt për rritje në punësimit. Kretari Lëseis me kandidatin e Aleancës për Shqipirin Europiane për e Durësit Vajnë Gjushdako, të gjitha votat për Dakon dhe koalicionin pësë Lëseis. Shqyqëri ka plani me deputetët Vasili Ruqi dhe Lutaj në gjashtë komunat e bashkisëre, prioritetë të jënë do të jetë bujësia rritë mirëqënjen. Kasem të sënaj, me mbështetjën e qeverisë do të realizojnë projekte ambicioze për zhvillimin e selenicës. Erisa Gjigjo, komunikimi vazhdueshë me qytetare, do të jetë letë motivi jënë, kandidat e lesijisë në këshillin bashkja të tiranës, takim me banorët e njësis 2. Kandidati i bulqizës me lehim damzi brënda vitit part mandati do të modernizojmë sistemin e kanalizimeve vaditse. Viktor Tushaj, i lejës do të letësojnë bizneset nga taksat barazi për paraligjit. Zamira Rami, kandidati i Gjirokastrës, qeveria në bështetje projekteve zhvillimore për Gjirokastrën. Kandidati i bashkisë vor, Luan Salaku, në disa fermat të zonës, politika konkrete në bujësi, subvencione për si përfaqjet e serave, këto dhe të tjera të Gazeta Integrimi për sot. Shkojmë të eksport të ekspres, materiali kryesor, tirana e njës me muqën, presidenti Refi Kaliri në një dalje publike zyrtalizon, po, është a i treneriri, iki nëse sfitojmë titullin këtë erë. Numëri një klubit bardhe blurë në 360 gradë, fletë për borgjet, dështimin, merkaton dhe gjithë shka. Rama me i drizin tjetër takim për sportin në vlorë, ekskluzive andi lila rëfën të do të lërgojmë nga parma profil josa nga shpresat e bujshme të titulli i artë, fshesa ja gjash lërgimet e para të kuksianët. Së këndërbeju, Lilaj ofert nga Panionios, por do tjetë në Champions. Partizani, Ndreu, po negocioj për stolin e të kujqve. Me Sport Express, tela kemi përfunduar. Edhe përso do të shkëm një apsirë publicitare, do të shkëm në pak publicitet, dhe më pas këthejmi këtu kemi jo pak për të servirur, ishte pasjura e shtypit, menuja kryesore për të gjithë në këtë start, por...